Përshëndetje nga Arbria. Po i shihni këto pamje, që tashmë ura veç e ka kriju lidhjen me pjesën e Arbrisë. Pjesa e mbulimit të urës pra është e përfundume, pra jemi disa javë larg përfundimit të plotë të urës. Si drejtori mbikëqyrëse e kësaj, kaluam nga rrethi kryesor për Fushë Kosovë në kam deri në pjesën e Arbërisë. Punët tona tashmë veç janë tu e marrë formën edhe janë drejt finalizimit. E dimë edhe që shumë prej juve që keni kalu nga kjo pjesa këtu prej rrugës të Zallës që i thojnë në drejtim të rrethit, njënën prej pyetjeve që keni pas është se si është e mundur të lidhet Arbëria. Pra, po e shihni kjo pjesa këtu, është ndërtu e tillë që nëse në të ardhmen vazhdohet ura në drejtim të rrethit të rruga e Zallit, ndërsa kjo pjesa më e ngushtë këtu është pjesa dalëse prej, në fakt, dalëse prej Arbërisë në drejtim të urës dhe e gjithë lidhja ndodh në këtë pjesën këtu për t'u lidhë me gjithë pjesën e ndërtuar dhe me rrethin kryesor të qytetit.